Tregu i pensioneve private është në fazën e diskutimit të disa ndryshimeve të rëndësishme ligjore që synojnë të japin një zhvillim të mëtejshëm këtij tregu. Për të folur rreth këtyre ndryshimeve kemi të ftuar në monitor briefing site zotin Elvis Ponari, që është kryetari i shoqatës siguruesve të jetës, pensioneve dhe fondeve të investimit. Përshëndetje Elvis. Përshëndetje Arsimin, përshëndetje. Atëherë, së shpejti pritet i propozohet kuvendit ligj i ri për fondet private të pensionit. Cili është qëndrimi juaj rreth projekt ligjit dhe a mendoni që mund të aplikohen përmirësime të mëtejshme për mbajtjen e tij? Ligji është përmirësuar vetëm që individi ose antari ose qytetari kur del në pension të marrë benefitet maksimale të kësaj pakete ose të kësaj të produkte financiare ose të këtij kursimi ose të këtij shërbimi. Se është një shërbim që i ofrohet qytetarëve shqiptar, sepse pensioni shtetëror nuk të del, nuk të mjafton. Mungon vetëm ideja ose përmirësimi i konceptit kompensionit. Ne si shoqat, duke parë edhe konceptin botëror të se si një fond pensioni funksionon, ne duam që ky individ tani kur futet në fond ose mendojmë që edhe është më e mira, pasi edhe bota e ka kështu. Kur futet në fond, pensioni, paratë e tia të ngelen në fond pensioni deri në pension. Këto janë të trashëgueshme, këto tërhiqen në rast se personi iken jashtë shtetit, ose edhe vdes, ose edhe smuret, ose edhe nuk punon dot më. Siç e ka vitet ligje, siç e ka ISSH-ja, thjesht ne quhemi privat. Ti merr fondet kur jam pension, ti merr fondet kur nuk punon dot më. Pa penalitet. Pa pengesa. Menjëherë ti, familjari jot, bashorti, kalamajt e me radhë. Një, e dyta, kur biznesi, edhe këtë kemi shumë si një rekomandim që vetë biznesi na japin neve, jo vetëm neve si shoqat, por edhe çdo kompani që jep pensionin, kanë kërkuar që kur ata paguen për një individ ose për punojësin e tyre, ky fond mos jetë i mundshëm që të prishet. Dhe me ligjin aktual, një individ mas 2 vjetësh, qofse fondin ose pagesën e ka kryer biznesi, ndaj ti, mas 2 vjetësh me të drejtë shkon e të rreqme i penalitet. Por kjo e humbet konceptin e pensionit, sepse një biznesi thotë nuk dua të paguaj më, sepse ai prishi një kontratë me mua. Ndërkohë, prej vitesh ju si sektor keni mbrojtur idenë e ngritjes e një kolone të dytë në sistemin e pensioneve, që normalisht do të përfaqësoj nga sektori privat, pra nga fondet private të pensioneve. Si do të funksiononte dhe si do të financoj në konceptin tuaj një kolone të dytë? Si rroga jote e fundit mund të ketë 1000 euro dhe pensioni jote që do dalësh do jetë 200, 300 euro, 400 euro maksimumin. Hidur për pjetë, e skemë sociale, ajo është bërë që të mulloj të gjithë qytetarin ose gjithë që civil shtetasit e një vëndi, që t'jenë gjithë me një standart. Kolona dytë, pra si shtasht, e ka kryua shteti, ose e kryon shteti, si një art, kursimi, ku x%, si ma studimeve fundit, tregu ka kërkuar, ose Ministria Financave, ISSH-ja, ka kërkuar që 3% automatikisht të kaloj nga sigurime shoqërore tek fondet private. Pra, asnjë gjë nuk do të ndryshoj. Individi do vazhdoj të paguaj atë 24.8%, biznesi do vazhdoj të paguaj atë taksa tatime ndaj shtetit. Thjesht 3% nga taksat e tua do vinë automatikisht në emrin tënd të derdhen të një fond privat automatikisht ose një fond që ti ke qef të zgjedhësh. Dhe ti do e shohësh aty emrin tën, 3% e pagës tënde. E ka krijuar shteti them dhe ja, e hap si licencë me kritere dhe thot, kush ta plotësoj, le ta menaxhoj këtë skem. Pra ne quhet private. E ka hap shteti këtë lloj kriteri ose këtë lloj skeme ose këtë lloj suporti, sepse kjo grumbullim asetesh në fund të ditës janë para që si thua të vdekura ose flin gjumë dhe shteti i përdor për investime. Në pikërisht për të folur, cilat do të ishin përfitimet, pra, edhe për kontribuesin, ndoshta më gjerë edhe për ekonominë nga ngritja e një kolone të dytë. Pra, domethënë, shteti e përdor këtë lloj portofoli, këtë lloj kolone, këtë lloj skeme
si të dytën, si të tretën, që janë suportuese ndaj shtetërores, për të bërë investime, për të bërë rrugë, për të bërë shkolla, për të mbushur buxhetin. Do të thonë, ka di tavan se sa mund të rishë taksat. Se taksat bëhen për të mbledhur në mënyrë që shteti të mbushë buxhetin. Po nëse krijojmë këtë lloj shërbimi financiar tjetër që ne këtu mungon, ne sot jemi 4 fonde pensioni, kemi 40 milion euro kapital, ose asetin administrim, ose depozita nga 35.000 antarë. Macedonia, që pak a shumë është njëtën fuqi punëtore si ne më pak se ne, njëtën më pak se ne popullsi, fondet e pensionit atje kanë sot 1.7 miliard euro. Ne kemi 40 milion euro, ata ka 1.7 miliard euro. Ata kanë fillu 2005, ne kanë fillu 2005. Më thënë, vetën e vetën, sepse ata i kanë bërë këto skema suportuese, skema plotësuese, në cilën, cilën përfitojnë të gjitha palët, ekonomia, qytetarët, shoqëria, kultura, do të fillon rritet edhe kultura e njerëzve, fillon paguajnë, nuk do më njeriu të shkojë në zezë. Në rregull, Elvis, ju falenderoj. Është vini, falenderoj shumë.